Чи буде це далі рікпієм сарічна студію інформувати чи вшно килим та місіоніце, до якими не зазвитуар? Ай, придіт не сотме, ось Армен Ахмети, студент і факультет юридик, чи та що, еле п'єстар і кувендит та рінєве та Косово. Армен, фандерит, чи чи тако тієш п'єсе кем сьогодні? Фандерит, ось на цій чаті не п'єсе місіоні сьогодні. Фандерит, Армен, пік спори, ю є не п'єстар і кувендит та рінєве та Косово. А кше мутот на тргош се са п'єстар јам на кувендине та рінєве та Косово? Кувендит рінєве та Косово, ось організацію секретаре, е ціля функціонан ченга біти 2009, Prioriteti i Kuvendit Rive Kosovës është të merët me aktivizimin e rinis. Kuvendit Rive Kosovës ka 96 deputet, dhe njeve ka 3 metasandej, dvetat e cilat po ashtu kanë si cila deputet në proporcion me numër në asandejistave të cilat jena për komuna. Kuvendit Rive dhe në fond merët vetë me aktivitet e rinore, nuk është organizat partijok, është organizat vullnetare. Armand, në kuvendit me të rinjën të Kosovës ka më shumë femra apo meshkuj? Patrikësysh dëminën gjinja meshkullore mirë, po është edhe një numër i konsideru shumë edhe gjinjës femrore, cilat e në më punëtore që sa vetë në. Sa është e vështirë t'jeshë pjesë e kuvendit të rinjën të Kosovës? Në fond të drejten nuk është edhe lehtë, pasi që për të ditë ki kërkesa ndryshme nga të rritë, dhe të merësh me të gjitha kërkesat, të dhe posë parësysë është një rinjë pak e ma me sfida, është kërgjën një punë, më në thonë që është pak e shtirë, mirë po me dëshirën matë modhe për një më rinjësë, prapë se prapë ja dalën si që ta vëndojnë. Qësa ko jemi pjesë e kuvendit? Une jem pjesë e legislaturës të fundit, ta është një vetë mandat, është që jem pjesë e kuvendit Rive Kosovës, dhe jënë në fanë aktivist. Nuk ka të bëjë kjo mes një parti politike? Jo, aste njëherë jena të hapër për të gjithë, bashkëpunuja me gjitha frumët, partijokën, mirë, konsoza, cilja të kina na, aste njëherë jo me dojë më shpërdzu në bankovendit për interesa partijak, i kina na ato limitet dhere ku muna me bashkëpunu, jena të hapër për të gjithë, bashkëpunuja me të gjithë, po jo vetëm për të mirë të një sjo për interesa tyre partijove. Basi këfolim për një, në cilat i mund t'jenë kriteret që t'jetë pjesë i kuvendit për të rinjën Kosovës? Kuvendit të rinjën Kosovës ka kriteret e veta, e cilat një është studimet, dhe këtë studimin një apë të të nëshme, të mështë t'jetë pjesë ndë një partije politike, t'jetë i moshës 18, dhe në moshën 24 vjeqore, dhe të një svi, natyreshe, dërguhet nga personit që afrikon, edhe një letër motivuse. Në basa neje është komisionit versus cilë të seleksionon e intervjistën, fitohet dhe më thonë për më ardhë, në basa neje këtejt edhe përgjigjen nga komisionit, nëseve që ka kalu drejten për me qenë pjesë e kuvendit ose... A me ndonë se ka pa drejtësi në këto? Zakonisht, shpesha kemi dëgjua rastët që pojnë me të njofë shumë mund të hysh ato. Me vetë paktin që është punë vëndetare, nuk mund të me konë pa drejtësia, dhe pse dhe të këshim punë me pagis, personat që të në zero në të pozita, jenë shumë transparent dhe asë njerë nuk ka interes personal. Gjëtër është për të mirë në shoqërisë, kështu që nuk është diçka që ka pa drejtësi, ose diçka strejt. Me shfar projekte një duke u mirë aktualisht? Tashti është projekti fundit e cilë është bështet nga Ministria Kulturës, ko të bëjmë shëndetin e të rinjëve nga përshkolla. Kjoj projekt ka më mbojt nga për i kënë rrëth 10 komunat Kosovës, që kam në shkuja personat cilë të kam në fitu këtë projekt, që të shfrëzoj të i fandre është një sërëqica, sekretarë dhe i bje kam ishi deputete. Këta kam bo projektin e kam dërzu dhe kam fitu që pritë që më shpejtë dhe të fidon i zbatovët projekt. Një angazhim njërë zakonisht i malë, po a mështë me atribu se qka përfitoni nga kjo? Përfitimi është nga kjo që rinja të aktivizohet, mos të shohëm një pjesë të madhe të rinjës krejt ditën, mëjtë të thënë që e kalon një për kafene, apo në për vendet tjera kvota, në dojnja që mi aktivizu, edhe mi shti që mu merë me sanë që ja vlenë me o merë. Ju jeni edhe në studime, sa është e vështirë që t'jeni pjesë e kuvendit të rinjëve të Kosovës dhe me studime? Nuk është asë njerë e lejtë, pasi që kuvendit ljubë punë të veta gjithë dhe ditë për mi këty,
edhe studimet e jutë me mësu gjithdo ditë ose gjithdo natë, pasi duke pos parësysh e ligjëratat provimet, është pak e vështirë, po me ja të gjithë disi hadaj. Sa është e vështirë do të thotë punë, studime dhe deputet? Një gjendë më në thonë është shumë ngarkume, pasi që pjesën e madhe ditës e ja caktoj punës, të ikon 8 orë punë, mas orari punës kuvendit, në mërami e krejtë kam ligjëratat fakultetin, që që mëjnë e thonë ora 7 më nxesin dhe nga shpia, dhe 11-12 asë njerën e të mëndjen në shtetit. Base edhe me moshjen e i ri, mendoj, sa për qënë jetën e natës, a ke ko edhe për zbavitje, natyresh duke i lën angazhimet anash në një anë? Ja gjenja disi kohën, ka fund java pas ketë në po një jave nga rkume, mundona që me shku një ditë njërë për mu relaksu, me arru kretë ato gjopësit e javës, edhe me shku në po me kalim një natë sa ma qetë edhe me arru ketë probleme, ketë sfidat. Në basë që të punës keni edhe kohën për vetën duaj? Ja gjenja disi edhe pse është në është ma pak, mirë po njerë njërë bërë të gjenja. Ate Armand Vecarët me drejtik minutat e fundit të emisionit tonë, unë i falimendroj shumë që gjithë e kohë t'i esh pjesë e emisionit të rëndite. Falimendroj të fjoj, ishte për natësi që në të nësë atë. Falimendroj shumë. Që buës të dashër pra me neve në studio ishte Armand Ameti, unë i të qëndroni me ne dhe në fund të emisionit, shkojme njëherë me një këngë dhe këthejemi pas fakt.